Opozita parlamentare deklaron votën kundër marrëveshjes Rama-Basha për reformën zgjedhore. Pas një takimi në rezidencën e ambasadores amerikane, kryetari i grupit demokrat Muslim Murizi tha se opozita nuk voton pazare. Covid-19 rikthehet për herë të parë tek një pacient i shëruar në Shqipëri duke krijuar shqetësim tek mjekët. Rastet e reja janë 20, një grua humbi jetën mbrëmjen e kaluar, ndërsa në spitalin infektiv ka pasur shtrime të reja. Arestohet shefi i stacionit policor në Fusharës. Izmir Duraku akuzohet se ka përdhunuar brenda komisariatit policisë së Shkodrës një vajzë që po denonconte një tjetër rast përdhunimi. Ngjarja e rëndë ka ndodhur 5 vite më parë. Qeveria e Kosovës heq masat e reciprocitetit ndaj Serbisë të vendosura nga Albin Kurti. Kryeministri Abdullah Hoti e quajti hap të rëndësishëm për rivendosjen e dialogut dhe tha se pret edhe nga pala serbe t'i heq pengesat. Mediat amerikane kanë publikuar një tjetër video që vën në akuzë policinë për vrasjen e një tjetër afroamerikan. Protestat në vend vjojnë, ndërsa presidenti Trump vjet sërish në qendër të kritikave për qëndrimin kundër protestuesve. Mbrojtësi kombëtare shqiptare Mara Shkumbulla mund të luajë për Juventusin në sezonin e ardhshëm. Klubi torines pritet paguajë 32 milion euro Veronës, ndërsa lojtarit i është ofruar një kontratë 5 vjeçare. Ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në TV Klan, jemi drejt për drejt me edicionin informativ të orës 15:30 minuta. Do të njemi me informacionet më kryesore për këtë të shtunë 6 qershor. Opozita parlamentare deklaron votën kundër marrëveshjes Rama-Basha për reformën zgjedhore. Ambasadori amerikane në Tiranë, Yuri Kim, priti një përfaqësi në rezidencën e saj në Tiranë, por pas takimit, kryetari i grupit demokrat Muslim Murizi tha se opozita nuk voton pazaret e partive të mëdha. Ashtu si kundërmori përsi për rolin e krye negociatores për arritjen e marrëveshjes për reformën elektorale, krye diplomati amerikan Yuri Kim ka vijuar përpjekjet për të bindur kësaj radhe opozitën parlamentare, që të votojë në kuvend ndryshimet në ligjin e ri zgjedhor. Në emër të 29 deputetëve të grupeve parlamentare opozitare, Muslim Murizi, Edmond Stojku dhe Nimet Musai u takuan me ambasadoren amerikane në rezidencën e saj, por biseda duket se nuk I ka bindur dhe deklaruan votën kundër marrëveshjes së të premtes. Nuk votojmë asnjë lloj pazari të dosjes I-84 të Petrit Vasilit dhe të militantëve tjerë. Kërkojmë listat e hapura, administratës zgjedhore jo politike, votë emigrantësh. Për votën e emigrantëve, bashkëkryetari I reformës elektorale Damian Gjiknuri ka siguruar se është dakordsuar që t'i kalojë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për t'u aplikuar në zgjedhjet e ardhshme. Me këshillën e ekspertëve ne zgjodhëm t'i japim detyrën Komisionit Qendror të Zgjedhjeve si organi posaçëm teknik që me akt normativ dhe rregulla të posaçme të mundësoj aplikimin e votës në distancë, e cila do të shpërndahet sipas qarqeve të përkatëse në llogaritjen përfundimtare të rezultatit zgjedhor në Shqipëri. Miratimi I kodit elektoral kërkon 84 vota në parlament dhe socialistët krahas 78 kartonëve të tyre. Duket se kanë edhe votat e 10 deputetëve nga radhat e opozitës, të cilët kanë refuzuar të firmosin këtë kërkesë, I drejtohet ambasadoris amerikane dhe atij të Bashkimit Evropian në 4 qershor. Por çfarë përmban marrëveshja e arritur një ditë më parë? Risi është identifikimi biometrik, ndërkohë komisionet në qendrat e votimit dhe ato të numërimit do të kenë në përbërjen e tyre militant partive, siç ka qenë më parë. Marrëveshje po, ndryshim shumë pak. Pas lojës së nervave në udhëheqjen e ambasadorëve, partitë politike ranë dakord për reformën zgjedhore. Për çështjen më të rëndësishme, atë të administrimit të zgjedhjeve u deshën 4 ditë negociata. Në fund u vendos që të mos ketë ndryshim nga zgjedhjet e kaluara dhe komisionet zgjedhore të mbeten me militant politik, si në zgjedhjet e vitit 2017. Ajo çfarë është e re në këtë reformë që përbën kusht për negociatat është identifikimi biometrik. Sidoqoftë, sistemi elektronik mbetet një risi që do të shtrihet sa të jetë e mundur. Kryeministri Rama e përcolli me ironi marrëveshjen përmes një statusi në Twitter ku shkruajti: "Pas 3 vitesh marshime, 3 netësh ngujim, na sollën fjalën e fundit. Mirë e kishim ashtu siç e kishim. Po mirë, unë e kam menduar dhe mendoj që ka edhe më mirë. Po me që Lulzim Basha dhe Partia Demokratike janë të kënaqur me kaq për zgjedhjet e ardhshme, bujrum.
si të duan ata. I pyetur nga gazetarët se përse u tërhoq nga depolitizimi i administratës zgjedhore, Damian Gjiknuri kujtoi bojkotin e opozitës në zgjedhje. Po mirë, ju mendoni që ne duhet të linim opozitën prapë jashtë zgjedhjeve? Ju mendoni që ne duhet të japim alibi opozitës thoshte që nuk e njoh ligjin zgjedhor? Por Erd Bilygbashi tha se depolitizimi sipas versionit të propozuar ishte një tentativë për kapjen e komisioneve zgjedhore. U përpoq që të kapte komisionet zgjedhore. Nuk i kapi dot dhe u tërhoq. Kjo është e gjitha. Në anën tjetër, Lulzim Basha nuk e fsheu entuziazmin, teksa shkruajti: "Sot kemi hedhur një hap përpara për të mundësuar më shumë garanci për zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri. Partia Demokratike dhe Opozita e Bashkuar është e gatshme dhe po punon përdit për t'u kthyer qeverisjen shqiptarëve." Ambasadorja Yuri Kim foli për një fitore të popullit shqiptar nga kjo marrëveshje. Të gjitha palët, të gjithë personat kanë dhënë kontributin e tyre, por edhe kanë hequr dorë dhe kanë dhënë diçka dhe e bën në mënyrë që të jetë Shqipëria ajo që përfiton nga kjo gjë. Disa do ta kritikojnë këtë marrëveshje si jo të mjaftueshme, por po ta shikojmë në një kuadër të gjerë. Kjo është një gjë për të cilën shpresoj se të gjithë do të japin mbështetjen e tyre dhe do ta mbështesin më pas. Ndërsa kreu i delegacionit të Bashkimit Evropian Luigi Soreka sheh tek marrëveshja përmbushjen e një prej kushteve për integrimin. Vjen në kohën e dur kjo marrëveshje politike. Pasi javën e ardhshme, Komisioni Evropian do të propozojë kornizën negociuese për negociatat mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian. Përmbyllja e një marrëveshje për reformën zgjedhore si për asnjë vend tjetër është një nga kushtet e Bundestagut për hapjen e kornizës së negociatave, një vendim që do të merret në datën 8 qershor para ndërrimit të presidencës së Bashkimit Evropian. Këshilli politik do të mblidhet sërish sot në orën 17 për të vijuar diskutimet për implementimin e marrëveshjes së arritur për reformën zgjedhore. Mbledhja do të fokusohet tek çështjet e dakordësuara mes palëve për administratën zgjedhore si riformatimi i Komisionit Zgjedhor. Pjesë e diskutimeve do të jenë edhe mënyra aplikimit të teknologjisë për identifikimin biometrik. COVID-19 është rikthyer për herë të parë tek një pacient i shëruar në Shqipëri, duke krijuar kështu shqetësim tek mjekët. Rastet në 24 orët e fundit kanë qenë 20, teksa janë shtuar edhe shtrimet në spitalin infektiv. 20 raste të reja me koronavirus janë regjistruar në 24 orët e fundit, epiqendra e të cilave vijon të jetë Tirana. Mes të infektuarve është edhe një personel shëndetësor, i cili është infektuar për herë të dytë. Janë konfirmuar 20 raste pozitive, përkatësisht 10 në Tiranë, 3 në Shkodër, 3 në Kruj, 2 në Durrës, 2 në Tropoj. Aktualisht kemi një personel shëndetësor të ri infektuar, pas thuajse 3 muajsh infektuar për herë të dytë si kontakt familjar. Gjendja e tij shëndetësore paraqitet e stabilizuar. Në 24 orët e fundit, një tjetër pacient ka ndruar jetë, duke e çuar në 34 numrin e viktimave të shkaktuara nga COVID-19. Një 85 vjeçare nga Tirana ka humbur jetën në spitalin infektiv, e konfirmuar me COVID-19 dhe disa sëmundje bashkëshoqëruese. Në spitalin infektiv ka patur shtrime të reja, ndërsa është rritur numri pacientëve në terapi intensive. Aktualisht po trajtohen 27 pacientë, 6 në terapi intensive, njëri prej tyre i intubuar. Që prej fillimit të epidemisë në 9 mars janë infektuar 1232 persona, prej të cilëve 925 janë shëruar, ndërsa janë aktiv 273 persona, 70% të cilëve janë në Tiranë. Për të diskutuar mbi rastin e rinfektimit me COVID-19, do të kemi në këto momente në një lidhje të drejt për drejt përfaqësuese në Institutit të Shëndetit Publik, zonjën Eugenia Tomini. Zonja Tomini, të përshëndes dhe faleminderit që jeni në TV Klan. Përshëndetje Anjola, faleminderit për ftesën. Zonja Tomini, sa shqetësues është fakti që virusi rikthehet tek persona që e kanë kaluar një herë të tashme? Absolutisht që tregon një interesim të jashtëzakonshëm edhe nga strukturat e shëndetit publik, por edhe nga strukturat e tjera shëndetësore, por edhe mbi gjitha ato klinike, është për të cilësuar që ka të dhëna të pakta mbi arsyet e reinfektimit apo të rinfektimit, por është për të përmendur fakti që dy janë arsyet më madhore të evidentuara deri tani, që ka dhe studime të pjesshme për të vlerësuar përkundrejt rinfektimit. Së pari është imuniteti i ulur i përkundrejt personave që janë infektuar më parë dhe riekspozimi apo ripërballja me virusin.
Sigurisht këto evidenca apo këto dhëna do të studiohen dhe do të plotësohen në mënyrë më të thelluar në vimësi. Zotëra Tomini, në çfarë gjendje klinike ka qenë pacienti herën e parë dhe në çfarë gjendje është aktualisht? Për sa i përket personelit shëndetësor, rasti në fjalë ka pasur një klinikë tepër të lehtë në herën e parë, gati 3 muaj përpara i infektuar, ndërkohë aktualisht është në gjendje të stabilizuar dhe në monitorim dhe vlerësim nga ana shëndetësore. A keni ndërkohë të dhëna se nga e ka marrë ky person virusin herën e dytë? Aktualisht hetimi epidemiologjik është rasti evidentuar në 24 orët e fundit, po hetimi epidemiologjik është në dritën e një burimi të infektimit që është kontakti ngushtë familjar i një rasti pozitiv. Zotëra Tomini, të falenderoj për të gjitha informacionet që sollen në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ndërkohë, Organizata Botërore e Shëndetit ka sugjeruar të gjitha shtetet që të bëjnë të detyrueshëm përdorimin e maskave në publik. Organizata Botërore e Shëndetësisë sugjeron përdorimin e maskave në publik, një qëndrim i kundërt ky me atë të pak kohëve më parë, në të cilin deklaronte se nuk kishte provat mjaftueshme për efikasitetin e maskave tek personat e painfektuar. Gjithsesi, drejtori i përgjithshëm Tedros Adhanom Ghebreyesus specifikoi që maskat të përdoren në vende ku distancimi fizik është i pamundur. Organizata Botërore e Shëndetësisë këshillon qeveritë të inkurajojnë publikun e gjerë që të përdorin maska aty ku ka një rrezik të lartë infektimi dhe ku distancimi fizik është i vështirë, siç është transporti publik, në dyqane apo në ambiente të tjera të mbyllura ose të mbushura me njerëz. Të gjithë personat mbi 60 vjeç të përdorin maskë kirurgjikale. Organizata tha që udhëzimet e saj të reja ishin nxitur nga studimet gjatë javëve të fundit. Në nivel global ka pasur 6.7 milion raste të konfirmuara me koronavirus dhe rreth 400.000 vdekje që prej shpërtimit pandemisë, sipas të dhënave nga Universiteti John Hopkins. Shefi i stacionit policor të Fusharzit është arrestuar në orët e vona të së premtes. Ai akuzohet se ka përdhunuar një vajzë brenda ambienteve të komisariatit, një ngjarje e rëndë kjo e ndodhur 5 vite më parë. Shefi i stacionit të policisë në Fusharrës është arrestuar mbrëmjen e së premtes, pasi është denoncuar nga një vajzë për përdhunim brenda mjediseve të komisariatit të Shkodrës. Izmir Duraku u prengos nga shërbimi për çështjet e brendshme dhe ankesat, 5 vjet pasi i kishte kryer krimin. Në prill të vitit 2015, një vajzë 22 vjeçare kishte shkuar në polici për të denoncuar disa punonjës të shtëpisë së fëmijës në Shkodër se e kishin përdhunuar. Izmir Duraku mbante në ato kohë detyrën e shefit të krimeve. Sipas dëshmisë së vajzës dhe një ditë para arrestimit të tij, pasi kishte dëgjuar rrëfimin e saj, Duraku e kishte përdhunuar brenda në komisariat. Pak pas prengosjes, Duraku u përjashtua nga radhët e uniformave blu. Policia njoftoi se përveç dëshmisë së vajzës ka siguruar prova të pakundërshtueshme ndaj tij. Denoncuesja është treguar në një qendër sociale dhe është marrë në mbrojtje nga autoritetet shtetërore. Në Korçë, nxënës të shkollave të mesme dhe të rinj të tjerë kanë protestuar kundër rasteve të abuzimit seksual. Të rinj të marshuan përgjatë pedonales me pankarta në duar, ku kërkuan reagim të institucioneve dhe ndëshkim të përgjegjësve të këtyre ngjarjeve. Protestës ju bashkuan qytetarë dhe aktivistë të shoqërisë civile. Pak ditë më parë, një protestë e ngjashme u zhvillua në Tiranë. Në vijim të turit të takimeve me përfaqësues të biznesit të vogël, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar qeverinë se ka braktisur sipërmarrjen duke e çuar drejt falimentit. Akuzat në adresë të kryeministrit Rama se ka braktisur biznesin e vogël, Lulzim Basha i vijoi edhe gjatë takimeve që pati me përfaqësues të tij në njësinë numër 9 në kryeqytet. Lajmi më i keq që ka marrë që sot mëngjes është që numri i bizneseve që mbyllen për ditë ka shkuar në 60 biznese në ditë. Kjo, dashur miq, është fush beteja e vërtet. Për daljen nga kriza ekonomike, kryedemokrati tha se nevojitet që paratë e oligarkëve të vihen në shërbim të qytetarëve. Shqipëria të gjithëve dhe jo Shqipëria një grusht të njerëzish. Ekonomia për të gjithë dhe jo ekonomia vetëm për një grusht njerëzish. Punësimi për gjithë dhe jo sklever të 5 oligarkëve dhe të Edi Ramës. Basha u shpreh se opozita ka një plan konkret për rimëkëmbjen e biznesit, duke akuzuar kundërshtarin e tij politik për kopim të programit ekonomik. Dhe sa do të përpiqet të kopjoj Edi Rama, i cili duke ka haber nga ekonomia, por vetëm nga vjedhja dhe rrënimi i ekonomisë, nuk mund t'ju jap zgjidhje sepse për 7 vite ai është shkatruesi i ekonomisë, ai është zhvatësi
i parave publike të shqiptarëve, i pasurive të shqiptarëve. Sipas Bashës, prioriteti i demokratëve pas ardhjes në pushtet është lufta kundër varfërisë dhe hapja e vendeve të reja të punës. 700 biznese kanë aplikuar për të përfituar nga garancia e parë sovrane e qeverisë. Anila Dena, Ministre e Financave, tha se nuk do të mungojë mbështetja për sektorin e turizmit. Që për një qershori të gjitha bizneset që shërbejnë në sektorin e turizmit kanë hapur dyert për të pritur turistët vendas apo dhe të huaj. Ministria e Financave dhe Ekonomisë Anila Denaj ishte në Golem ku tha se mbështetja financiare për sektorin e turizmit nuk ka munguar. Hapja e dyerve për sektorin e turizmit përballet me disa sfida. Mbi të gjitha përballen me sfidën e kthimit të turistëve të huaj, por njëkohësisht dhe me atraksionin e turistëve vendas për atë që ne quajmë turizmi patriotik. Dhe në turizmin patriotik, ftesa është për gjithë shqiptarët që ta vlerësojnë shërbimin, cilësinë dhe solidaritetin mes nesh në mënyrë që pushimet t'i konsiderojmë përpara se të shkojmë jashtë edhe në Shqipëri. Për të mbështetur bizneset për shkak të dëmit të shkaktuar nga izolimi, qeveria ka aplikuar garancinë sovrane 1. Deri më tani kanë aplikuar 700 biznese për një vlerë kreditimi 7 miliardë 277 milion lek dhe janë aprovuar 419 aplikime. Partia Demokratike thot se Bashkia e Tiranës mund të jetë përdorur për të pastruar paratë e një prej klaneve më të rrezikshme mafioze italiane, Ndrangheta, përmes kompanisë Eko Tirana, që ka tenderin e pastrimit të një pjesë të kryeqytetit. Sipas zëdhënëses së Selis Bluina Zhupa, ortakët italian të kompanisë që sipas saj janë miq të Veliaj dhe Ramës, janë vendosur nën akuzë për pastrimin e parave të mafias italiane. Zhupa thot se ata kanë përdorur për këtë aktivitet kriminal kompaninë publike të pastrimit të Veronës Amia, e cila është ortake me 49% e aksioneve me kompaninë e pastrimit të kryeqytetit Eko Tirana. Sipas Selis Blun, Rama dhe Veliaj duhet të hetohen nga SPAK për lidhjet e mundshme me këtë aferë. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje, vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopset e serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Qeveria e Kosovës ka hequr masën e reciprocitetit me Serbinë. Kryeministri Abdullah Hoti e ka quajtur një hap të rëndësishëm dhe tha se pret që edhe Beogradi të heqë pengesat për t'i hapur kështu rrugë dialogut. Pa votat e ministrave të AAK-s, qeveria Hoti ka hequr masat e reciprocitetit ndaj Serbisë. Kryeministri Abdullah Hoti edhe para se të merrte këtë post, kishte premtuar heqjen e masave të reciprocitetit për t'i hapur rrugë dialogut me Serbinë. Janë hequr të gjitha pengesat për dialog për një periudhë të arsyeshme kohore. Dhe nëse dialogu nuk prodhon rezultatet e pritura, ne i ruajmë të drejtën tonë si shtet sovran dhe të mbështetur edhe nga partnerët tanë ndërkombëtar që të vendosim të gjitha masat që i lejon një shteti sovran. Dialogu udhëheqet nga qeveria e Kosovës, e cila i raporton Kuvendit të Republikës Kosovës. Ka reaguar ish kryeministri Albin Kurti duke e quajtur vendimin e Hotit në shërbim të Serbisë. Një këso shërbimi të mirë, Serbisë nuk ka mundur as vetë Beogradi ta mendoj. Përveç që dialogu do të jetë asimetrik, sepse me reciprocitet të braktisur nga ana e Kosovës, aty pala kosovare hyn si fajtore për vonesën e rifillimit të dialogut, ka shkruar Kurti në Facebook. I dërguar i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajça ka thënë se vendimi i sotëm tregon për kushtimin e Kosovës për t'ju kthyer tavolinës së dialogut. Presidenti Hashim tha që e ka mirëpritur vendimin e qeverisë, derisa kreu i LDK-s Isa Mustafa e ka quajtur hap të guximshëm të qeverisë Hoti. Kryetarja e Parlamentit Vjosa Osmani ka reaguar duke thënë se ta quash reciprocitetin pengesë do të thotë se barazinë e konsideron pengesë. Sipas saj kjo nënkupton se nuk e do vendin tënd të barabartë me të tjerët. Nga Kosova do të shkojmë në Maqedoninë e Veriut, ku shifrat e larta të prekurve me COVID-19 detyruan autoritetet që të rikthejnë karantinën për një pjesë të mirë të vendit, por kjo ka bërë që të ketë dyndje të qytetarëve drejt Orit dhe Strugës, ku masat janë më të lehta. Drejt për drejt nga Struga është kolegja e Klan Maqedonisë Xhumadie Ibrahimi, e cila do të na jap të gjitha detajet. Xhumadie, të përshëndes, si është situata atje?
Po, përshëndetje Anjola, atëherë siç duket koha nuk ju ka premtuar sa duhet qytetarëve të Shkupit dhe Tetovës, të cilët për t'ju shmangur karantinës 8 dhjetorshe ju drejtuan Strugës dhe Ohrit. Në qytetin e Ohrit ka pasur më shumë vizitor nga Shkupi, edhe në qytetin e Strugës, ata ashtu siç e theksuat edhe vetë pra i kanë ikur kësaj karantine. Mirë po, banorët e Strugës dhe Ohrit janë shprehur shqetësues për këtë çështje, pasi siç thon tani rreziku është më i madh për përhapjen e koronavirusit pikërisht në këto vendbanime në Strugë dhe në Ohër, ku numri i të infektuarve sidomos në Ohër ka qenë shumë i vogël. Mirë po, gjatë 24 orët e fundit kemi pasur 125 raste të reja me COVID-19, numri përgjithshëm shkon në 2915 persona. Ministri i Shëndetësisë Venko Filip që apelon edhe një herë tek qytetarët që t'ju përmbahen në masave dhe rekomandimeve të institucioneve kompetente. Gjmadiet falenderoj për raportimin e detajuar, ndërkohë do të ndalemi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pasi mediat atje kanë publikuar një tjetër video e cila vën në akuzë policin për vrasjen e një tjetër afroamerikani. Ndiqeni. Shokohen sërish Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në mesin e dhunës dhe kaosi që ka përfshirë vendin, publikohet një tjetër video dramatike në të cilën forcat policore rahin për vdekje një tjetër afroamerikan. Oh my God, that looks so scary! Dhuna ndaj 33 vjeçarit është filmuar nga një grua në makinë, e cila u lëret e tronditur duke kërkuar që policët ta arrestojnë dhe jo ta masakrojnë. Stop! Oh my God, stop hitting him! Hitting him, just arrest him! Ngjarja ka ndodhur më 3 mars 2020 në Tacoma të Washingtonit dhe viktima quhet Emanuel Ellis. Kryetarja e Bashkisë së Tacomas, Victoria Uders, reagoi menjëherë pas publikimit të videos, duke kërkuar largimin nga detyrat të 4 oficerëve të përfshirë në ngjarjen e rëndë. Sindikata e policisë së Tacomas kritikoi deklaratën e kryebashkiakes, duke thënë se video është e paqartë dhe se vdekja e Ellis nuk është as pak e ngjashme me atë të Floyd, por video ka shkaktuar protesta jo vetëm në Tacoma, por edhe qytete të tjera të Washingtonit. Presidenti Donald Trump është vënë sërish në qendër të kritikave për deklaratat e tij në lidhje me ngjarjet e fundit që pasojnë vrasjen e afroamerikanit George Floyd. Presidenti i Shteteve të Bashkuara është vënë sërish në qendër të kritikave dhe sulmeve në media sociale pasi kërkoi protestuesve të mos gjynjëzohen. Një gest simbolik ky kundër racizmit dhe dhunës policore i lindur në fushat e futbollit si formë proteste nga disa lojtarë. Trump shkroi në Twitter se ky gest është kundër himnit kombëtar, flamurit dhe krejtësisht i parëndësishëm, duke ngjallur zemrim dhe revolt tek amerikanët që kanë mbushur rrugët në 2 javët e fundit kundër vrasjes së George Floyd. Kreu i Shtëpisë së Bardhë nuk është mjaftuar me kaq, teksa komentonte shifrat e punësimit ai tha se ky është një ditë e madhe për George Floyd. Shpresojmë që George të na shikojë tani nga lart dhe të thotë që kjo është një ditë e shkëlqyer për vendin. Kjo është një ditë e shkëlqyer për të dhe për të gjithë. Deklarata është cilësuar fyes edhe nga kandidati i demokratëve për president, Joe Biden. Protestat vijojnë në SBA dhe vende të tjera të botës. Në Australi mijëra njerëz kanë mbushur rrugët në mbështetje të nismës Black Lives Matter. Minneapolis ka ndaluar me ligj kapjen nga qafa, një teknikë jo e policisë për të frenuar të ndaluarit. Gjithashtu oficerët tashmë janë të detyruar të raportojnë çdo përdorim të paautorizuar të forcës ndaj të arrestuarve. Ministri i Mjedisit Blendi Klosi tha se pas Tiranës dhe Elbasanit do të nis nga puna edhe impjanti i përpunimit të mbetjeve në qytetin e Fierit. Sipas tij, kjo është një mënyrë e mirë për të mbrojtur mjedisin. Menaxhimi i mbetjeve urbane përmes përpunimit të tyre shikohet nga Ministri i Mjedisit Blendi Klosi si një zgjidhje për një mjedis të pastër, por edhe për përfitimet në aspektin ekonomik. Nga impjanti i përpunimit të mbetjeve në Elbasan, ai tha se aty grumbullohen mbetjet e 4 bashkive të qarkut, djegje e të cilave ka prodhuar në total 875.000 kW energji. Të 4 bashkit mbledhin rreth 100 ton mbetje urbane, të cilat stabilizohen në këtë impjant, kapaciteti është rreth 120. Energjia e prodhuar nga ky impjant është rreth 2.8 kW në kapacitetin e saj të plot. Impjanti e gjeneron këtë energji në rrjetin e menaxhuar nga Qershor dhe Osheja. Brenda disa javësh pritet të nis puna edhe në impjantin e Fierit, me një kapacitet për trajtimin e 200 deri 250 ton mbetjeve në ditë. Në këtë impjant do të grumbullohen mbetjet urbane të gjitha bashkive të qarkut Fier, po sipas Klosit mbetet ende e pasgjitur kostuja që duhet të paguajnë këto subjekte për depozitimin e mbeturinave. Ky vendepozitim do të krijojë të gjithë ciklin e trajtimit në mbetjeve urbane,
që nga riciklimi i mbeteve të riciklueshme, trajtimin e mbeteve organike të përdorshme për bujqësinë, dhe natyrisht ato që nuk mund të përdoren do të digjen në incinerator dhe do të prodhojnë energji. Ndërsa në vend depozitimin e mbetjeve në shark të Tiranës është bërë kapsulimi i landfillit ekzistues, ndërsa ndërtimi i ploti i impjantit pritet të përfundojë brenda 6 viteve të ardhshme. Pas sukthit, edhe banorët e Manzës janë ngritur në protesta kundër hedhjes së mbeturinave urbane të Durrësit në territorin e tyre. Ndërmarrja komunale e Durrësit ka hequr mbeturinat nga koshat e saj, të cilët nuk pastroheshin prej 3 ditësh dhe i kanë shkarkuar në Manzë. Kjo ka nxitur reagimin e banorëve, të cilët kundërshtojnë depozitimin e mbetjeve pranë zonës së tyre. Që prembylljes së landfillit të mbetjeve në Porto Romano, ndërmarrja komunale është gjetur në vështirësi për shkarkimin e mbetjeve të gjeneruara që arrin në 200 tonë në ditë. Bashkia e Durrësit njoftoi se është në bisedime me qeverinë shqiptare dhe Ministrinë e Financave për një fond të posaçëm që do të bëjë të mundur depozitimin e mbetjeve në vend depozitimin më të afërt me Durrësin, por ende nuk ka një përgjigje për zgjidhjen e situatës. Kanë qenë të shumta idet nga mbar bota për ruajtjen e distancës në kohë pandemie. Shumë interesante janë disa ide në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në Francë. Ndjekim. Covid-19 ka ndezur fantazin kur bëhet fjalë për ruajtjen e distancës. Në Maryland të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, bare dhe restorante të ndryshëm po eksperimentojnë me këto tavolina, të cilat janë të ngjashme me rrethoret e fëmijëve. Bumper tables kanë një diametër 1.8 metra, lëvizin me rrota dhe janë të rrethuara nga një brezi gjër gome që fryhet. Klienti qëndron në mes dhe është totalisht i mbrojtur. Ndërkohë, këto kapele të frymëzuara nga një dinasti e lashtë kineze janë krijuar nga një galeri arti në Paris të Francës për të gjithë vizitorët artdashës. Shumë ngjyrëshe me zgjatime të egzageruara, kapelet kanë qëllim respektimin e distancës sociale. Drejtori i muzeut thotë se kapelet u kanë sjellë buzëqeshje të ftuarve që kur galeria u rihap 2 javë më parë, pasi Franca filloi të lehtësojë masat e bllokimit. Dhe këtu kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ. Faleminderit që na ndoqët.